Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë tani numrin më të lartë të rasteve me koronavirus në botë. Udhëheqësit e vendeve më të industrializuara diskutojnë mbi përhapjen globale të virusit. Kryeministri britanik Boris Johnson njofton se ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Kejda Kostreci. Do të ndalemi sot gjërësisht tek pandemia e koronavirusit dhe pasojat e saj dhe do t'ju njohim me shifrat e fundit në Shqipëri dhe Kosovë. Do të flasim për pasojat psikologjike dhe emocionale të një krize të tillë globale me doktor Bashkim Kadriun, mjek psikiatër dhe kërkues në fushën e neurologjisë në Institutin Kombëtar Amerikan të Shëndetit Mendor. Dhe në Kosovë, presidenti Hashim Thaçi tha se nga java tjetër do të fillojë këshillimet me partitë politike për formimin e qeverisë së re, duke theksuar se synimi i tij është një qeveri e unitetit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë tani numrin më të lartë të rasteve me koronavirus në botë, duke lënë pas Kinën dhe Italinë. Megjithatë, Italia ka njoftuar numrin më të lartë të viktimave brenda 24 orësh, 969. Ky numër është edhe më i larti në një ditë për të gjitha vendet. Të premten në mëngjes në Shtetet e Bashkuara pati 85.996 raste të konfirmuara, Kina 81.897, ndërsa Italia, epicendra e virusit, kishte 80.589 raste, sipas shifrave të Qendrës së Informacionit për koronavirusin në Universitetin Johns Hopkins. Presidenti kines Xi Jinping i tha të premten në një bisedë telefonike presidentit amerikan Donald Trump se Kina është e gatshme t'i ofrojë mbështetje Shteteve të Bashkuara në betejën kundër virusit. Presidenti Trump tha se Kina ka fituar shumë njohuri për virusin dhe se dy vendet po bashkëpunojnë nga afër. Shteti New Yorkut është epicendra e virusit në Shtetet e Bashkuara dhe qyteti New Yorkut pika më e nxehtë me mbi 21.000 raste. Zyrtarët thonë se kjo shifër rritet me 3.000 në ditë. Ndërkohë në Louisiana numri i rasteve po rritet me shpejtësi. Me 2.305 raste të konfirmuara, ky shtet ka të njëjtin nivel infektimi për frymë popullsie me shtetin e New Jerseyt. Të paktën 83 vet kanë vdekur. Sot dhoma e përfaqësuesve ka në plan të miratojë një paketë stimujsh ekonomik prej $2 trilion që Senati Amerikan e miratoi të mërkurën në mbrëmje dhe presidenti Trump ka lënë të kuptohet se do ta nënshkruajë. Udhëheqësit e vendeve më të industrializuara të botës diskutuan dje me telekonferencë mbi përhapjen globale të koronavirusit, pas të dhënave se ekonomitë më të mëdha prej tyre po regjistrojnë rastet më të shumta të sëmundjes dhe po shndërrohen në një epicendër tjetër të pandemisë. Kryetari i Bashkisë së New Yorkut parashikoi sot se gjysma e popullsisë prej 8.5 milion banorësh në këtë qytet do të infektohet. Në qytetin e New Yorkut, ushtarët e gardës kombëtare po konvertojnë një qendër konferencash në një objekt të përkohshëm spitalor për të lehtësuar mungesën e shtretërve. Shtetet e Bashkuara janë duke u shndruar në një epicendër të dytë të pandemisë. Tani ato kanë numrin më të madh të rasteve të konfirmuara me COVID-19, duke ja kaluar Kinës. Presidenti Donald Trump nuk u kushtoi rëndësi shifrave. Ndërsa varet nga testimet, askush nuk e di se cilat janë shifrat reale në Kinë, tha ai. Presidenti Trump dhe udhëheqësit e G20-s, vendet më të industrializuara të botës, diskutuan dje me telekonferencë mbi përgjigjen globale ndaj pandemisë. Patëm shumë ide të ndryshme, shumë ide të mira, po punojmë së bashku. U mblodhën udhëheqës nga pothuajse e gjithë bota për të folur mbi këtë problem, me të cilin tani përballen 151 vende, tha presidenti Trump. Ai përsëri bëri thirrje për të hapur së shpejti disa pjesë të vendit, në mënyrë që të shpëtohet ekonomia. Por ekspertët e shëndetit publik paralajmërojnë që të mos zbuten para kohë rregullat e distancimit social. Duhet të shohim prova që infektimet po ngadalësohen deri në atë pikë sa të ndihemi të qetë për të zbutur disa prej kufizimeve, si dhe të kemi një plan për të identifikuar me shpejtësi rastet e reja për të izoluar ato, thot ekspertja Jennifer Nazo.
Në Shtetet e Bashkuara, aktualisht ka të paktën 86.000 raste të konfirmuara dhe kjo ka bërë që jashtë vendit të shtohen kritikat ndaj qasjes së administratës Trump. Pritjet e mia janë që gjërat do të keqësohen shumë përpara se të përmirësohen. Ne në të kaluarën kemi qenë lider për botën. Mendoj se shumë pak njerëz në botë sot po i drejtojnë syt nga Shtetet e Bashkuara për rol udhëheqës, thot Max Skidmore, autori i librit Presidentët, Pandemitë dhe Politikat. Samiti me telekonferencë u thirr nga kreu i tanishëm i G20-s, mbreti saudit Salman. Në një deklaratë pas takimit, G20 njoftoi se vendet do të injektojnë më shumë se $5 trilion në ekonominë globale, do të ndajnë më tepër të dhëna shëndetësore dhe do të përpiqen të zgjidhin problemet e mundshme të tregtisë. Ushtria amerikane po del në vijën e parë të frontit në luftën kundër koronavirusit, duke filluar nga ndërtimi i spitaleve deri tek dhënia e kompleteve të testimit. Zyrtarët e mbrojtjes kanë thënë se pandemia mund të jetë një problem 90 ditor që mund të vazhdojë deri në korrik, një kontrast impret me deklaratat e bëra nga presidenti Donald Trump këtë javë. Korespondentja e Zërit e Amerikës në Pentagon, Carla Babb, sjell më shumë hollësi. Nga paketimi ushqimeve të konservuara, te kompletet në pikat e testimit nga makina, miraoshtarë të gardës kombëtare po bëjnë gjithçka munden për të ndihmuar vendin në krizë me më shumë ndihma që pritet të vinë. Guvernatorët dhe gjeneralët e ndihmës më thonë se po planifikojnë të sjellin më shumë ndihma në aspektin afatshkurtër. Anija spitalore Mercy e Marinës do të shkojnë në Los Angeles me ekuipazhin mjekësor në bord të gatshëm për pacientët. Anija do të marrë deri në 1.000 pacientë jo me koronavirus nga spitalet e Los Angelesit, duke liruar shtretërit dhe personelin vendas pasi numri i rasteve me COVID-19 vazhdon të rritet. Ushtria do të dërgojë së shpejti edhe anijen Comfort dhe 2 njësi spitalore në New York, një nga zonat më të goditura në vend. Tani për tani, ne po shohim rreth 140.000 raste që vinë në spitale. Kapaciteti i spitaleve tona është 53.000 shtretër. Ky është problem. Ushtria amerikane po përdor dhomat e hoteleve në New York e zbrazët, duke i shndruar ato në shtetër spitalor të improvizuar. Ushtria gjithashtu do të dërgojë një njësi spitalore në Seattle-in e goditur rënd. Ndërsa Organizata Botërore e Shëndetit paralajmëroi se Shtetet e Bashkuara mund të jenë epiqendra tjetër e COVID-19, sekretari i mbrojtjes Mark Esper po përgatitet për një luftë të gjatë. Mendoj se duhet planifikojmë që kjo situatë do të zgjas disa muaj të paktën dhe ne po marrim të gjitha masat paraprake për të qenë në gjendje ta përballojmë për një kohë të gjatë. Por ndërsa ushtria përgatitet luftoj me koronavirusin deri në korrik, komandanti i saj, presidenti Donald Trump, tha këtë javë se do dëshironte që vendi të kthehej përsëri në punë pas pashkëve, më pak se 3 javë larg. Kryeministri britanik Boris Johnson tha sot se kishte rezultuar pozitiv për koronavirusin dhe po vetë izolohej, por se do të vazhdonte të drejtonte qeverinë në përgjigje të epidemisë. 55 vjeçari Johnson kishte pasur simptoma të lehta të njëjtën një ditë pasi mori pjesë në një seancë pyetje përgjigjesh në dhomën e komuneve. Nuk është ende e qartë se sa antar të stafit të tij dhe sa ministra do të duhet të izolohen, duke pasur parasysh se shumë prej tyre kanë pasur kontakt me zotin Johnson gjatë ditëve dhe javëve të fundit. Princi Charles i Britanisë, 71 vjeç, trashëgimtari i kurorës, rezultoi pozitiv për koronavirus, por është tani në gjendje të mirë dhe po vetë izolohet në rezidencën e tij në Skoci me simptoma të lehta së bashku me gruan e tij Camilla, e cila ka rezultuar negative. Deri tani 578 vetë në Mbretërinë e Bashkuar kanë vdekur nga koronavirusi dhe numri i rasteve të konfirmuara është 11.658. Britania radhitet e 7-ta në botë për nga numri i rasteve pas Italisë, Spanjës, Kinës, Iranit, Francës dhe Shteteve të Bashkuara. Më shumë se gjysmë milioni britanik po shërbejnë si vullnetar për të ndihmuar shërbimin kombëtar shëndetësor për të përballuar epideminë e koronavirusit. Po kështu në mbar botën, njerëzit po kontribuojnë për të ndihmuar ata që kanë më shumë nevojë, duke ndezur shpresën se shoqëritë mund ta kapërcejnë situatën e vështirë që ka shkaktuar virusi. Korespondenti i Zërit Amerikës, Henry Ridgwell, njofton nga Londra.
Një sallë e madhe në një ekspozit të Londrës që do të shërbejë si spital për trajtimin e personave të prekur nga koronavirusi është ndërtuar me ndihmën e ushtrisë britanike. Spitali pritet të hapet javën e ardhshme. Ndërsa vendi përgatitet për të përballur me nivelin më të lartë të epidemisë së koronavirusit, brenda vetëm 24 orëve më shumë se gjysmë milioni britanik u regjistruan për të ndihmuar shërbimin kombëtar shëndetësor. Mes tyre dhe Amira Gaja, e cila ka mbyllur kafenen e saj në Londër, e po përgatitet të ndihmojë ata që janë në vijën e parë të frontit. Mendoj se kam parë më të mirën e njerëzimit në këto momente të tmerrshme. Të gjithë përpiqen të mbështesin dhe të ndihmojnë njëri tjetrin. Kryeministri britanik vlerësoi rolin e vullnetarëve. Ata do të çojnë ilaçe nga farmacit tek pacientët. Do t'i marrin pacientët nga spitalet e do t'i çojnë në shtëpi. Çka është më e rëndësishme është se ata do të bëjnë telefonata të rregullta për të kontrolluar e mbështetur ata njerëz që jetojnë vetëm. Qeveria britanike është kritikuar se vonoi të paktën deri këtë javë marrjen e një vendimi për një izolim mbarkombëtar. Gjërat e duhura bëhen në kohën e dur. Çdo vendim lidhet me përpjekjet për të kuptuar gjithashtu se si po zhvillohen teknologjitë e ndryshme, koha që duhet, prodhimi i antiviruseve, vaksinat dhe se si mund të vijë në përdorim në mënyrën më efektive sapo të jenë gati. Nuk mendoj se dikush e di përgjigjen e duhur. Dhe derisa përgjigja të gjendet, vullnetarët në të gjithë botën po japin kontributin e tyre. Në kryeqytetin e Gjergjisë, Tbilisi, shoqatat bamirëse po shërbejnë për shpërndarjen e vakteve të ngrohta për njerëzit në nevojë. Në Nairobi vullnetarët kontrollojnë të moshuarit dhe përhapin informacione për parandalimin e infeksionit. Në Poloni një numër i madh njerëzish janë grupuar në mediat sociale për të ndihmuar me gjithçka, nga blerja ushqimeve tek kujdesi për qend. E krijova këtë grup për miqtë e mi dhe miqtë e miqve të mi, me shpresën se do të shfaqen 60 vet, por u ofruan mbi 17.000. Në Itali, kishat lokale po ndihmojnë për të ushqyer të moshuarit, të sëmurët dhe njerëzit në nevojë. Një situatë krize si kjo që po jetojmë të gjithë, të varfrit janë ata që vuajnë më shumë. Si pasojë e COVID-19, 1/4 e popullsisë së botës është detyruar të izolohet. Në shumë vende njerëzit kanë dhuruar duar trokitje çdo natë prej verandave e balkoneve të tyre për punojësit e shëndetësisë, të cilët shërbejnë në balë të krizës. Me qindra mijëra vet po japin ndihmën e tyre, një demonstrim force në një kohë të vështirë. Në Kosovë, presidenti Hashim Thaçi tha se nga java tjetër do të fillojë këshillimet me partitë politike për formimin e qeverisë së re, duke theksuar se synimi i tij është një qeveri e unitetit. Hollësit i sjell raporti korrespondente son në Prishtinë, Edlira Blaca. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha të premten se nga e hëna do të fillojë këshillimet me partitë politike për formimin e qeverisë së re, duke theksuar se synimi i tij është një qeveri e unitetit. Të mërkurën, Parlamenti i Kosovës miratoi mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë së Kosovës që u hodh nga lidhja demokratike duke lënë vendin me qeverinë në detyrë në një periudhë të përballjes me koronavirusin. Nga e hëna, duke respektuar kushtetutën dhe ligjet e Kosovës në tërësi dhe përpikëri, do të filloj konsultimet me liderët e partive politike, gjithashtu me prezentimin edhe të kritereve mbizotruese për mundësinë e formimit e qeverisë së re dhe natyrisht mundësitë e reja. Por fokusi im do jetë në çdo rrethon të eliminohet mundësia e organizimit të zgjedhjeve të reja apo shpërbërja kuvendit. Propozimi im do jetë mundësia e krijimit të qeverisë së re. Pra nga hëna në mëngjes do t'i ftoj liderët e partive politike, t'i dëgjoj opinionet e tyre dhe të prezantoj edhe kriteret mbizotruese për themelimin e qeverisë së re të Kosovës, në mënyrë që të mos ketë vakum institucional. Por qeveria aktuale është, qeveria në ikje është në detyrë dhe do të kryejë punë që i takojnë me kushtetutë dhe ligje. Natyrisht se fokusi im është që të shkojmë drejt një qeverie të stabilitetit, të unitetit, të gjithë përfshirjes në mënyrë që të kemi sukses në reformat tona të nevojshme dhe domosdoshme.
Presidenti tha që i takoi të premten edhe ambasadorin amerikan në Prishtinë Philip Kosnet, me të cilin tha se janë pajtuar që seanca e fundit e Parlamentit të Kosovës ka konfirmuar edhe një herë, si shkroi ai, standardin e lartë të demokracisë në vend, si dhe respektin e deputetëve ndaj kushtetutës dhe ligjeve. Presidenti Thaçi tha se po ashtu në takim është diskutuar edhe për procedurat e mëtejme për formimin e një qeverie të re, të cilat siç tha do të bazohen plotësisht në Kushtetutën e Kosovës, duke njohur në këtë proces edhe rolin thelbësor të gjykatës kushtetuese. Kushtetuta e Kosovës parasheh që nëse kryeministri jep dorëheqjen ose për arsye të tjera posti i tij i saj mbetet i lirë, qeveria bie dhe presidenti i Republikës së Kosovës në konsultim me partitë politike ose koalicionin që ka fituar shumicën në kuvend, mandaton kandidatin e ri për të formuar qeverinë. Por, po ashtu sipas kushtetutës, kuvendi mund të shpërndahet nga presidenti i Republikës së Kosovës pas votimit të suksesshëm të mosbesimit të qeverisë. Nënkryetari i lëvizjes vetëvendosje Besnik Bislimi tha të njëjtën mbrëma se proceset kushtetuese për qeverinë ofrojnë këto mundësi: zgjedhje të reja, mandatimi i lëvizjes vetëvendosje nga presidenti e deri atëherë vazhdim me qeverinë në detyrë. Ish kryetari i gjykatës kushtetuese Enver Hasani tha të njëjtën Zërit të Amerikës se nga ana kushtetuese procedura është e njëjtë siç ka qenë edhe në rastin e formimit të qeverive të tjera. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian nuk kanë bërë thirrje udhëheqësve të Kosovës që të veprojnë në pajtim me Kushtetutën e Kosovës për të tejkaluar situatën e krijuar pas rrëzimit të qeverisë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. U rikthehemi përsëri informacioneve për COVID-19. Autoritetet në Kosovë thanë se deri tani 86 persona janë prekur nga virusi, në mes tyre dhe një punonjëse shëndetësore e klinikës infektive në Prishtinë. Prej tyre, sipas autoriteteve, 34 janë të shtruar në spital në Prishtinë, 26 prej të cilëve në gjendje të qëndrueshme, ndërsa 8 po mbështeten me oksigjen. Deri tani në Kosovë janë testuar 880 persona. Deri tani është regjistruar vetëm një rast vdekje nga pasojat e virusit, ndërsa një ditë më parë autoritetet konfirmuan se një pacient është shëruar bazuar në rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë pas 2 testeve që kanë rezultuar negative. Zonat më të goditura vazhdojnë të mbesin komuna e Malishevës dhe Gjilanit, të cilat kanë shënuar numrin më të lartë të prekurve. Autoritetet po bëjnë thirrje qytetarëve të respektojnë masat e vendosura për të penguar zgjerimin e infektimit. Në Shqipëri, gjatë 24 orëve të fundit, humbën jetën 2 vetë nga COVID-19, një 85 vjeçare nga Tirana dhe një 66 vjeçar nga Fjeri, duke çuar në 8 numrin e viktimave nga virusi në vend. Autoritetet shëndetësore njoftuan sot se janë zbuluar edhe 12 raste të reja me qytetarë të prekur nga COVID-19, duke çuar numrin e përgjithshëm në 186. Po sot një deputet i opozitës në Parlamentin Shqiptar, Adriatik Alimadhi, njoftoi infektimin e tij. Sikudo dhe në Shqipëri, bluzat e bardha janë në vijën e parë të frontit në luftën me virusin. Disa raste të ditëve të fundit në spitalet e Shkodrës, Lezhës dhe Pukës kanë shtyrë autoritetet vendore të bëjnë thirrje qytetarëve që të zbatojnë rregullat për të mos rrezikuar veten dhe shëndetin e mjekëve dhe personelit që shërben në spitale dhe në qendrat shëndetësore. Korrespondenti ynë Plumsulo njofton. Zgjerimi i hartës së COVID-19 në 16 zona të Shqipërisë, duke i quar sot numrin e të infektuarve në 186, po shoqërohet edhe me rrezikun e infektimit të bluzave të bardha. Rastet e fundit në Lezhë, Shkodër dhe Pukë dëshmojnë se sa të rrezikuar janë punojësit e shërbimit shëndetësor në spitale, por dhe në qendrat shëndetësore. Në spitalin rajonal të Shkodrës, një pjesë e personelit mjekësor dhe sanitar kanë kryer testin për COVID-19 pas rastit të 2 ditëve më parë, ku një pacient nga Puka u diagnostikua me COVID-19. Presidenti i urdhrit të mjekut për rajonin e Shkodrës, Admir Molla, thosë se po përballen çdo ditë me rrezikun. Aktualisht janë 4 raste ndjenin teme që janë të diagnostikuar me Covid. Është testu një pjesë e personelit infermieror që ka pas kontakt me një pacient në reanimacion. Për fat të mirë kanë dalë negativ. Domethënë kjo është lajm shumë i mirë për ne.
janë gjithë nga gatishmëri dhe duhet i falenderoj personalisht për gatishmërinë që tregojnë edhe për riskun e lartë që ata përballen çdo ditë. Zoti Molla thotë se javët e ardhshme nis trajnimi online me infermierët mbi masat mbrojtëse për COVID-19, por ai shton se është në dorën e qytetarëve kujdesi për bluzat e bardha. Pra, mos ta rrezikojmë personelin sepse masoni nesër do të ketë shumë probleme me këtë situatë, nuk do të ketë infermier, nuk do të ketë mjek, dhe do të jetë shumë e vështirë. Të rrinë në shtëpi, të mos dalin, edhe pështojnë edhe vetin e familjet e veta, edhe personelin mjekësor. Numri i bluzave të bardha të infektuar me COVID-19, por dhe atyre që i nënshtrohen testit, rrezikon të rritet. Në spitalin rajonal të Lezhës tashmë janë infektuar me COVID-19 një infermiere dhe një sanitare, ndërkohë që reparti ortopedisë është transferuar dhe po desinfektohet për shkak të konfirmimit me COVID-19 të një pacienti. Drejtori i spitalit Leon Kaza i tha Zërit Amerikës se personeli që ka shërbyer në këtë pavion i është nënshtruar tashmë testit. Edhe në spitalin bashkiak të Pugës, një pjesë e personelit mjekësor dhe sanitar i është nënshtruar testit pas konfirmimit të 3 rasteve me COVID-19, të cilët mësohet se kanë pasur kontakt me pacientin zero. Kryetari i Bashkisë së Pugës Gjon Gjonaj u bëri thirrje qytetarëve që të ndjekin udhëzimet e mjekëve për të mbrojtur jo vetëm shëndetin e tyre, por edhe atë të bluzave të bardha. Evidentimi i 3 vetëve me këtë dha edhe një simptom të jashtëzakonshme, shumë të dëmshme për ne, ku 7 vetë nga efektivi punuesve të spitalit u karantinu. Gjë për cilën ne nuk i kemi atë luks sot në këto kushte për të pas një numër kaq të madh kontingjenti, kaq njerëz si të mbulojnë gjitha llojet e aksidenteve të rrugës. Pra ne duhet të jena shumë vëmendshëm dhe duhet ta barazojmë një bluzë bardh baraz me një jetë njeriu. Ndërkohë edhe kryetaria në detyrë e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, apeloi për masa të ngushme për mbrojtjen e shëndetit të bluzave të bardha. Kemi kërkuar dhe vazhdojmë të kërkojmë me forcë mbrojtjen e mjekëve dhe të infermierëve. E vetmja pengesë përballë pandemisë. E vetmja forcë reale që përballet me COVID-19. Tashmë harta e COVID-19 është rrirë edhe në disa prej bashkive të zonës veriore të Shqipërisë, në Shkodër, Lezhë, Pugë, Vaudejës, Has dhe Tropoj, ku konfirmohen 14 të infektuar me COVID-19 nga 186 rastet e konfirmuara në 16 zonat e kuqe në territorin e Shqipërisë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllum Sulo. Një nga pasojat e rënda të koronavirusit është ajo tek shëndeti mendor dhe gjendja emocionale, ndërsa njerëzve u duhet të ruhen se mos preken nga sëmundja, por edhe të përshtaten me shpejtësi me një mënyrë jetese shumë aspekte të së cilës bie ndesh, madje edhe me natyrën njerëzore. Cila pjesë e publikut rrezikohet më shumë, si t'i dallojmë shenjat e stresit dhe depresionit dhe si të marrim masa për t'i minimizuar ato. Për të dhënë përgjigje këtyre pyetjeve, kemi tani në lidhje të drejt për drejt përmes Skype-it doktor Bashkim Kadriun, mjek psikiatër dhe kërkues në fushën e neuroshkencës në Institutin Kombëtar Amerikan të Shëndetit. Doktor Kadriu, mirë se vini. Kejda, mirë se ju gjej, faleminderit për ftesën dhe përshëndes auditorin tuaj në gjithë të viset shqiptare. Doktor Kadriu, është një gjendje pa precedent krize shëndetësore prej disa brezash. Çfarë do të thotë kjo për shëndetin mendor të njerëzve? Kejda, përderisa i gjithë fokusin me të drejt është fokusuar në luftimin e një të panjohur kësaj pandemie për cilët akoma fusha e shkencës nuk ka gjetë trajtimin e duhur, por edhe për hapja e tij në vazhdimsi çdo ditë ka konsumon atë mendjet tona edhe fokusin ton, përhapja e koronavirusit mund të prek jetat tona në mënyrë ndryshme, përderisa ne jemi të shqetësuar për jetën tonë, shëndetin tonë, për njerëz të dashur, por edhe rutina jonë ditore ka ndryshuar, atëherë ekspertët tregojnë që impakti i tij në shëndetin mental, po edhe në mirëqenien psikologjike tonë është i jashtëzakonshëm. Madje një studim i fundit që është botuar
këto ditë në Lancet Psychiatry tregon që njerëzit që janë më të rrezikuar ose ata që janë në risk më të lartë për që të përjetojnë ose të kenë impakt në kësaj pandemie janë njerëz që vuajnë nga problemet kronike, problemet të ndryshme mjekësore të vjetrit, njerëz që kanë komorbiditetet cilat edhe ashtu situatat tyre mund të përkeqësohet, po gjithashtu edhe njerëz që vuajnë nga shqetësimet edhe problemet mentale. Që është interesante është që një studim tjetër që është publikuar ditët e fundit tregon që një grupi i cili gjithashtu është shumë i rrezikuar janë ata që njihen si first responders ose njerëz të dorës të parë që përballohen me krizën e këta janë më të bardhët. Andaj kjo është edhe një shenjë edhe një këshill për institucionet tona relevante që të merren realisht seriozisht të trajtojnë këtë gjendje veçmas të kenë kujdes ndaj njerëzve që merren çdo ditë me këtë punë. Doktor, cilat janë shenjat që duhet të shohim, të ndjekim pra që tregojnë që mund të jemi duke u prekur nga një gjendje e tillë mendërisht? Po, ndëgjoj, ky stresi i përgjithshëm edhe ankthi që rezulton si pasojë një pandemie e tillë prek gjithë popullatën. Domethënë, me qenë shqetësuar dhe me marrë masa normale të parandalimit, kjo është reagim normal i trupit. Megjithatë, kur shqetësimi edhe aja frika i te kalojmë për masat bëhen disproporcionale në raport me riskun, atëherë ky është një shenjë që tregon që ne kemi filluar gjendje jonë mentale ka filluar të rëndohet. Problemet tjera janë çrregullimet me gjumë, çrregullimet me të ngrënë, çrregullimi në koncentrim, keqësimi i problemeve kronike mjekësore, ta them dikush që ka shtypje të lartë gjakut, është normale ose është pritet që në këtë periudhë stresit shtypja e tyre e gjakut të ngritet. Po gjithashtu të njerëz që vuajnë nga problemet me abuzim të substanca, për shembull përdorimi i tejshtuar i alkoolit, i duhanit, i drogave ndryshme si mjete për të përballuar këtë frikë edhe këtë pandemi të përgjithshme janë shenja shqetësuese që duhet të ngritin atë flamurin që ne të kërkojmë ndihmë mjekësore edhe ndihmë adekuate psikologjike. Doktor Kadriu, flasim pak për audiencën tonë. Si mund të ndihmohen njerëzit në audiencën në Shqipëri dhe në Kosovë dhe më gjerë dhe a mund të kontribuoni ju personalisht për gjendjen atje dhe kolegët tuaj? Faleminderit shumë. Keda, ne edhe pse jetojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe pse funksionojmë këtu, një pjesa më e madhe e familjes tonë është në viset shqiptare, andaj e gjithë fokusi jon këto ditë është ndam këtu dhe në viset që ka ndodhur atje. Ideja është që ekzistojnë mënyra të ndryshme që ne si ekspert të fushës tonë të kontribuojmë në ngritjen e kapaciteteve vendore atje. Natyrisht kjo kërkon një partnership ose një partneritet me institucionet vendore në Shqipëri dhe në Kosovë, në mënyrë që të ngrisim kapacitetet qoftë psikologjike ose psikiatrike ose kapacitetet tjera mjekësore në mënyrë që të përballemi me këtë krizë. Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia kanë një prej sistemeve më bashkohore të telemjekësisë në rajon, në Evropën juglindore, kjo fal punës të palodhshme të profesori Fat Latifit, edhe ky është moment i jashtëzakonshëm ku telemjekësia mund të hyjë në funksion të gjithë njerëzve atje. Edhe në zonat të veriut të Shqipërisë, thella atje ku ndoshta mjekun për ditëshmëri nuk mund të mri, po edhe në zona tjera rurale përmes telemjekësisë ne kemi mundësi të çasemi edhe të japim ekspertizën tonë. Doktor Kadriu, ju falenderit shumë dhe sukses në punën tuaj. Faleminderit shumë, Keda. Këtu ndajemi së bashku, natën e mirë dhe mirupafshim.